Nedim Bajrami ishte fantazisi që Edi Rea ai shumë e dëshironte. Një lojtar me shumë potencial dhe klasë si pritet të rrisë cilësinë kombëtare. Pa frikë mund të themi se Shqipëria arrijet të gjente lojtarin që i mungon të prekosh. Një pozicion kyç që pritet të ndryshojë dhe njëherë balancat brenda ekipit përfaqësues. Bajrami po kalon një formë shumë të mirë tek Empoli dhe do të jetë menjëherë në dispozicion të trajnerit Rea për tre sfidat të shtatorit. Me Bajrami në formacion, italiane ka luksin e të ndryshojë modul, mund të aplikojë letësisht skemën 3-4-1-2 për të dhënë ekipit më shumë agresivitet në fazën sulmuese. Shqipëria ka luksin të ketë në dispozicion të paktën 4 sulmues që po kalojnë një formë fantastike. Reymana, Armando Broja, Sokol Cikalleshi dhe Myrto Ozuni. Reja tashmë nuk i mbetet gjë tjetër vetëm të zgjedh. Kuqezin vjen të përgatitet në Varshavë për sfidën e parë, transferton kundër Polonisë. Me grupin e mbashkuar së fundme dhe dy lojtarë, Marash Kumbo dhe Ernest Muçi.